Horoskopi për datën 17 maj. Parashikimi për secilën shenjë. Dashi, në fillim të ditës mund të personi një humbje financiare që mund të prish disi pjesën tjetër të ditës. Ndihma e anëtarëve të tjerë të familjes do të kujdeset për disa nga përgjegjësitë tuaja. I dashuri juaj mund të mërzitet nga diçka që ju mund të thoni. Demi, udhëzimet e dikujt do të përmirësojnë një marrëdhënie në jetën tuaj. Koha e duhur për kontakte të reja në aspektin profesional. Sot do të gjeni kohë për veten tuaj dhe do të jeni në gjendje të bëni diçka që ju pëlqen. Binjakët, si përmarje të reja do të jenë tërheqëse dhe do të premtojnë fitime të mira. Para se të filloni ndonjë detyrë ose projekt të ri, bisedoni me ata që kanë fituar përvojë të mjaftueshme në këtë fushë. Mund të ndiheni të shkënjyer nga partneri juaj dhe kjo mund t'ju bëjë të rivlerësoni marrëdhënien tuaj. Gaforia. Merrni pak kohë për veten tuaj për të çlodhur dhe për të rikuperuar. Sot duan shmangur investimet e reja. Romanca do të mbizotrojë në mendimet tuaja ndërsa bëni plane për të takuar me të dashurin tuaj. Luani. Problemet financiare në jetën tuaj do të jenë një burim tensioni për ju. Problemet duket se po krijohen në shtëpi, kështu që kujdesuni për atë që thoni. Kontrolloni rrjetet sociale të partnerit tuaj, pasi ka gjasa të merrni një surprizë të bukur. Virgjëresha, motivoni veten për të qenë më optimist. Tregtarët e biznesmenët këshillojnë të bëjnë shumë kujdes gjatë lëvizjeve ditën e sotme. Mos u tregoni të ashpër me të dashurin tuaj, përndryshe harmonia në marrëdhënien tuaj do të prishet shumë shpejt. Peshorja, një zakon i keq i juaj mund të shqetësoj të dashurin tuaj. Një person i afërt mund të tradhtoj besimin tuaj dhe kjo mund të dominoj mendimet tuaja gjatë gjithë ditës. Ata që kanë qenë shumë të zënë ditët e fundit, më në fund do të shijojnë pak kohë të lirë. Akrepi, do të dukeni shumë tërheqës para të tjerëve sot. Më në fund do të rikuperohen borxhet dhe detyrimet e gjata në pritje. Mund të ketë agoni në jetën tuaj dhe dashurisë gjatë ditës. Qigjetari, dikush mund t'ju shqetësoj, por mos lejoni që kjo të t'ju dominoj. Shqetësimet dhe ankthet e panevojshme mund të jenë të shpëruese dhe në fund mund të rezultojnë në probleme shëndetësore. Mund të ketë promovime ose përfitime monetare në aspektin profesional. Bricjapi. Fëmijët mund t'ju shkaktojnë pak zhgënjim në shkollë për shkak të mungesës e interesit të tyre për studime. Mund të dështoni të realizoni të gjitha planet tuaja për këtë ditë. Ndërhyrja të huajve do të çojë në shqetësime në jetën tuaj martësore. Ujori. Bashkëshorti juaj mund të jetë në humor të mirë. Sot mund të kujtoni ditët e bukura me të. Në punë do të jeni energjik dhe të motivuar. Peshqit, mos bëni gjykime të shpejta për njerëzit e tjerë dhe motivet e tyre. Ata mund të jenë nën presion dhe mund të kenë nevojë për dhemshurinë dhe mirëkuptimin tuaj. Do të jetë një ditë e mirë në jetën tuaj martësore.